PDU do të marrë 7 deri në 10 mandate, jo vetëm aty ku ka çan, por edhe në zona të tjera elektorale. Në një rëfim ndryshe, Shpëtimi Drizi, kreu i PDU-s, i ftuar në këndin e ekselencës në Vila 24, i qëndron të njëtës retorik, se partia që i drejton ka korsin e vetë. Është parti e një kauze, si që shështë e qa, me kemi filluar. PDU e sot, ti e ke një parti në gjithë Shqipërinë, që do marrë 7-10 mandate, majnë e menë këtë që përgjithë e mojnë, këtu. E ka nisur me batut përgjigjen e pyetjes mbi atë se çfarë mendon për marrëveshjen Rama Basha. U mblodhëm ne. Aty ke Trueza, tu thon me Kalister plus me Kalister minus. Zoti Rama kërkoi që të takoj vetëm zotin Bashën. Un kam dëryr aty, kam thon, amon, ne nuk duam as gjë, as buka, as ujë, më këtu ajo e beratë. Vetëm ju merrën vesh. Besoj që ju e dini që dhe para 2-3 muajsh njoni do shpote goma, do thyte gjama, të kanabisi, qadra, etjer. Tjetri thot e lëmësynë se ne do vazhdojmë vetëm dhe pa dyshim që kemi bërë gjithçka. Ishim ne që përzumë edhe atë paktin kombëtar me gjithë ato pikat që se kujtohet, stimuluam presidentin e Republikës për të bërë një takim. Ndërsa mbi takimin në selinë e LSI-s, një ditë më parë, i Drizi deklaron. Nuk kishte ndaj gjë të veçantë takimi i ditshëm, ne jemi takuar këtë ditë fare që ishin kamerat aty, se do kisha hecë paktën më drejt. Kolegji zgjedhor për herë të parë dha drejtën PDU-s, si ishte në shortin e numërimit. Kësaj radhe PDU-ja do të hyjë në short, por do të hyjë me LSI-n. Pra, në këtë kuptim, ne jemi detyruar që të bashkëpunojmë, sepse do të ndajmë në mënyrë proporcionale edhe tavolinat edhe KZZ-t. Gjatë intervistës, i Drizi ndau me publikun detaje nga takimi i parë që pati me politikun kur ishte 21 vjeç, pasionet e deri tek dëshira që fëmijëve t'u japë një profesion larg politikës.